Miq të fundjavës, jemi rikthyer në studio, është koha për një tjetër bisedë, po besoj që mezi po presni edhe ju me e pa mysafirën e radhës, edhe me i kënaqë sy, që shpo i kënaqë edhe unë tash, sot bashkë me mua në studio, një ndër prezantueset më të njohura në vend tani, Fjaka Vitaku. Fjaka, mirë se erdhe. Faleminderit Lorinda, kënaqësi edhe unë me qenë përballë teje këto sot. Si jemi disponim fundjava, si janë zakonisht për ty, duke marrë parasysh që gjatë javës ke angazhime të shumta, po mundesh me ishi ju fundjavat ashtu siç thuhet. Fundjavat janë shumë të harta për gjithë ne që punojmë në televizion, sigurisht që munduhemi me shfrytëzu maksimum se gjatë javës kemi shumë angazhime dhe jemi tepër me punë vazhdimisht dhe ne e dimë që puna gazetarit është 24/7, nuk është që e kemi një orar të fiksuar, kështu që në fundjava Lorinda mundona kështu me u relaksu dhe me kalu sa më shumë kohë me familje, kohë që nuk mundem edhe aq shumë gjatë javës, kështu që fundjavat i kam gjitha për familjen edhe për veten, kështu që më mundu me rikuperu gjithë ato orë gjatë javës. Mja kompensu orët e javës. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Qka zgjatë një zakonisht, e kom vrej që je shumë e lidhur me familjen, çka zgjatni zakonisht me bogjat fundjavës? Është shumë interesante se secili e ka vrejt, unë pa qëllim, është vërtet që postoj shumë foto edhe me familjar, jemi ndoshta katër anëtar dhe për ndoshta shkaku i numrit, tolë se jemi veçon edhe vllau si fëmi, jemi shumë të lidhur me njëri tjetrin edhe i kam, nuk e di, janë pjesa më e veçantë jetës tam dhe mundura me kalu kohë sa më shumë me ta, se jam shumë e lidhur me ta. Do me thonë, pavarësisht që shoqërisë dhe gjithë tjerë që ti ki nevoj për ta njëtë, mirë po, familja e ka vendin e rëndësishëm, e aqë më shumë vlaun që të njëtën, do shta edhe nuk kom motër, ajo e ka bo diferencen që vlaun e kom pas gjithë shka. Do me thonë me vlaun që nga mosh are, nuk është që kemi shumë diferencen mosh, kemi vetëm dy vjetë dalim, edhe kom pas për çdo këshil, për çka do që unë kom pas pytje rrëth jetës, karierës, e çka do tjetër e kom pas gjencin, edhe me gjencin alo e vazhdoj me qenë të lidhur edhe sot e kësaj dite. Kështu që përshëse që nuk kam ndryshu kur gjo, njëtën ku e përshëndes edhe në Gencin edhe gjithë familjen e Fjakës, vetë se e përfundum vitin 2023, si ka qenë për ty, qka e ka karakterizu më shumë? Viti 2023, Lorinda, a beson që kur përfundoj, erdhën ditët e fundit, unë do ala me mendu që qka ndodhe, që shkoj edhe ky vetë, se keni vetë që pati shumë ndryshime. Unë e pata shumë ndryshime gjatë karierës, në vetë se e potencove, duke moderu edhe qenë autore e tri emisioneve. Do me thonë, fillova vitin në anë 23, edicionin informativ, dola në direkt dhe vazhdova më ndej me emisioni që tashme ende e kam në All Live. Do me thonë, ka qenë një vit që ka shku aq shpejt, mirë po ka pas shumë ndryshime për gjatë se cilit muj, po që mu më ndimaj shumë në karierë, sepse më forcoj shumë edhe u zhvillova alama shumë, kështu që e pati një ndikim shumë pozitiv, po që mundohet me mendu me thonë, wow, sa shumë qenë kam lodhë, nuk e vrinë, pa undohet edhe me mendu. Mirë po ka qenë shumë vit i sukses shumë, i kom arritë qëllime që ka i kom pas, edhe tash të shumë për vitin 2024 që ka kam ndodhë, po nuk po besaj që kam ndru mua emision, se u të pru. E ke gjithë vetën tash? E kom gjithë vetën, shumë e vërtet. All Live-in edhe këta e kom formuar në krejtë si emision, si tjerat, edhe ka një vend veçanë se unë kom pas dëshirë që me këtë emision të ri, me pas sa ma shumë impact në shoqëri. Ka tema të ndryshme, ka politike, kulturore, sportive, sociale, qka do që qytetarin... Aktuale. Aktualiteti qytetarin që e prek në baza ditore. Për atë arsye, unë kom pas dëshirë një emision që është sa ma afër se cilit prej njërë, se politike kom pas e dy emisionet e kalune, i kom dasht dhe më ka hi politika ashtu në zamër, prafe du, po që ka qenë në anën tjetër shumë e kufizume. Gjitho ditë ka qenë paka shumë e njëta, që ka përbojnë politikanë tonë, që farë zhvillime kanë politike dhe në botën në ndërkomtare, mirë po tash ka tema të lojshme dhe për mu po është shumë ma atraktive. Sepse gjitho ditë po është e re dhe nuk po denë qka ka me ndullë sot edhe me qka kemi me umarë sot. Kështu që këtë emision edhe kom njësë edhe kom projektu me shumë dashuri, edhe nuk po besoj që kam ndru edhe për një kohë gjatë, kështu që veç kemi me vazhdu edhe mu e u zhvillu edhe ma shumë në atë aspekt. Përroj, shumë suksese. Shumë valjë në dire. Në anë tjetër, pa dyshim që krejt e kujtojmë ato ditë e para, para ekranit. E kujtojmë atë momentin e parë si prezentuese apo edicionin e parë? Po si, jo. Ka qeni si këtë shumë? Shumë, me të regu drejtën, Lorinda, unë asë nuk jam me profesion gazetarë, unë jam juriste. Do me thënë, edhe studimet bachelor edhe master, gjitha i kom në juridik, do me thënë drejtësin. Edhe gjithë mune kom e ndu edhe që limin e kom e vazhdu në fushën time që e kom studiu. Qka ndu edhe për gjatë rrugës, më është bërë oferta me fillun televizion, dyare kom refuzu me tretën, ta shuke e treta, e vërteta, nuk kom qka me humë për provoj. Në momentin që e provova, ka qenë shumë interesant se me herën e pare dhe pa mbajt provë,
provua ose pa u faktikisht qenë e njohur me fushën e gazetarisë, unë pata, me thonë tash, pa modesti, aftësi me kuptu edhe botën e gazetarisë. Edhe shumë shpejt të më hyrin zamër. Edhe nuk e lash, të pse hina tash, ok, eri, jam pe e provoj edhe këtë fushë, nëse nuk më pëlqen, edhe vazhdoj me drejtimin tim. Po. Fillestar, po vazhdova. Kështu që ditët e para kanë qenë shumë stresuese. Unë vetë si tip jam që nëse kam dëshirë diçka edhe hyj me një fush, çka do punë ose çka do tjetër, kam dëshirë me jap maksimumin tëm. Edhe në ato momente të probave, e di që kanë qenë shumë stresuese. Dërshim para kamerave, nuk kanë qenë as studio të gati, as asgjë, edhe tu bo prova, kësi jemi live, sigurisht ka pas gabime, kemi pas probleme me frymarrjen fillimisht. Gjitha këto taktika që më ndihmë son çdo gazetar, edhe tashmë i ushtrojmë që ne i dim në prava skenë si funksionan, po që ato momentet e para kanë qenë me të vërtet shumë interesante, se si flakë edhe sot kur e shoh veten se janë disa incizime, të mësa e ri edhe pafajshme, se të më zitë kur gjo, si një fush krejtësisht e ri. Por që ga dalë dole dhe hyra dhe më fushën e politikës, sepse unë fillim hyra me lojme këtë fush edhe me politikë. Diskutime politike. Edhe çdo ditë mësoj shoh edhe më shumë, edhe më hyrin zamër politika, edhe tash jam person që e shoh politikën edhe debatet me shumë kënaqësi. Po që ndryshova përgjatë rrugës, po ato ditët e para kanë qenë me të vërtet mjaft stresuese edhe sfiduese, derisa edhe filluam edicionin e parë live. Vazhdimisht kom qenë live, ende kom emisionin live dhe në ato momente e din edhe ti që nuk ka më kthem rrapa. Çka do të ndodh, çka do që është e papritshme që neve na ndodh gjatë studios se ndoshta shikuesit jo gjithmonë e di, na duhet me kamuflu edhe me vazhdu. Kështu që sigurisht që kjo shkon edhe me përvojë që ti mandi je e gatshme për çka do që ndodh në ato momente, mirë po fillimet kanë qenë super të vështira. Po me kohë tash u bën 3 vite që jam në televizion, edhe çdo ditë për këto 3 vjet, unë përbesoj që tash mu nuk është që e kam problem, pa ato ditë e para e shoh vitën që me të vërtet kanë qenë shumë sfiduese. Dhe gjithmonë prej fillimit ke qenë live, edhe të flenë më shumë live se gjirimet. Po, ka ndodhë me pas gjirime ndo një herë, kur sigurisht ka ose fesat e vitit 3, ose diçka tjetër, edhe a beson që ma shumë gaboj kur jam gjirime, se kur jam live. Kur jam live, flas shumë lirë shumë, mendoj që edhe tamane kam shikusin prapa skin, të po edhe të mdik, që shka ndodhë në moment edhe mu që jam jep një farë loj knatësie dhe një farë loj adrenaline që është e papërshkrushme, se do njarë me u tërhik prej fushës të gazetarisë edhe televizionit është shumë e vështirë sepse të mbana ajo adrenalina dhe knatësia që është i magnet. Është magnet, afër shikusit, se unë kam shumë raste që gjatë edicionit të më shkruin shikusit, bëja këtë pytje flak, hajta ka e mundësi edhe këtë pytje për shambull për mësafir që ne kam studio. Edhe e shoh që jam shumë afër me shikuesin edhe mua që jam jap kënaqësi edhe më jap hala më shumë motiv dhe vullnet me vazhduan kët fush. E xhirimet live, xhirimet me live në gjithmonë jam live. Domethënë plaka është e live në xhirime gaboj, gaboj, gaboj. Çka hiç domethënë nuk është pjesë e preferuar jam ja. Për këto vite ke intervistu personalitete të ndryshme, figura të ndryshme, qoftë politike, qoftash edhe me këto pjesë sociale tjera, cili ka qenë personaliteti që dështë ke kalu më së mirë me të në intervist? Mund është me veçun të një? Tash të e bu pytin, mund për kemë andi shka tjetër. Me që kom kalu mirë, kaloj me gjithë mirë. Do shta ndë njëherë varet edhe energjia që ti aja personit. Unë jam shumë besoj në energji që shkëmbejmë na me njëni tjetërin. Në momentin që unë i presë gjithë musafir shumë mirë, ata ndihën mirë, unë dina mirë, nuk e kom asak problem. Me krejt kaloj shumë mirë ato minuta që i kom studio. Po, kujtohet një intervjist e cila është bërë paka shumë virale, që ka qenë me Dimal Bashën, që sot e saj dite kur takona me Dimalin me punë, halo e kishëm se sigurisht që kur jemi në studio, e dim gjithë ne që jemi në debate, shkon një farloj diskutimin nga një herë i tensionum. Po. Mirë po, në anën tjetër na jemi shumë relax se jemi të e krytë të dy partë punën tonë, kështu që nuk është që ka idhnime, apo që ka na i tension tjetër përveç asaj të diskutimit në studio. Edhe kom pas shumë reagime tjera që më thëshën flok, bravo që është mujte me përbalu. A mu nuk mu doke asë gjë, kështu diçka e ma e madhe se që ka qenë, sepse na kemi qenë të e bu një diskutim shumë të mirë, mas disi do të na shku me pi kafe, si me shdo musafir që te pratë në studio, po që në anën tjetër reagimet e qytetarve nuk e dim nga njëherë se si duket mrapa skenave, do më thonë në televizion në shtëpi që na shohen. Kështu që me prit, nuk e di, se cili musafir e ka atë vetin e vetë që
ty të bën me kalu mirë. Unë mendoj që si pret musafir të ka një rol shumë të rëndësishëm, sepse në ato momente të bëjnë mundi mirë, kur edhe ti ndonë me ta energji pozitive. Kështu që nuk është që kom pas me dykan tjetër në një moment themi atë pakëndshëm. Me gjithë kalu shumë mirë, kështu që nuk e kam problem. Po ashtu ke pas edhe udhime me punë në Bruxelles, ke përcjell ngjarje shumë të rëndësishme. Sa ka qenë për ty e vështirë për me raportu për një proces të tillë? E vërtet, Bruxelles edhe selia e NATO-s faktikisht për mua ka qenë edhe një ngritje tjetër profesionale. Kom shku një 4 herë, kom qenë Bruxelles dhe Lituani, gjitha këtu me NATO, në ftuar drejt për drejtën nga NATO për me raportu për Kosovën, me qenë domthon pjesë e gjitha mbledhjeve atje, me raportu për Kosovën. Edhe kom qenë zgjedhur domthon 4 herë komunikimi drejt për drejt, edhe kanë dalë të kënaqur dhe mandej komunikojshin mund drejt për drejt. Hera e parë Lorin ka qenë shumë sfiduese, se unë isha mësu me emision. Edhe nuk isha raportu ndonjëherë. Isha mësu me bajt edicione live edhe gjata, i kemi pas edhe edicione gjatë zgjedhjeve, sigurisht me 8-9 orë live vazhdimisht. Une nuk e kisha problem këtë pjesë. Edhe unë dala me mendu, thash, okej, ka me raportu. Çka kemi me raportu? Se ishte tash krejt fush tjetër, na e dim që gazetaria është e gjerë, ka moderator, ka gazetar të rinit, gazetar pasaj që shkruan, redaktor, producent, gjitha kanë rolin e vetë. Mirë po me raportu nuk është që më kesh ra, edhe më ndej sigurisht që shkova e përgatitur, kom hi me ledzu si raportohet, me shiku video tjera, edhe në momentin që shkova në Bruxelles, jo më di shumë rahat, është një eksperiencë shumë e veçantë, sepse dhe atje takon njëjtë gazetar tjerë, kolegë tu, të gjithë botës, që gjithë janë duke e raportu për vendin e tëne. Edhe në ato momente është kënaqësi me i pa dhe tjerë se si funksionojnë edhe puna, që ndoshta më ka ndodh 12 orë vazhdimisht me punu atje, se në 8 mëngjeze deri në ora 8 mbrëmjes, duke i mbulu gjitha edicionet e lajmeve në televizion, po ka qenë punë e lodhshme, po që në fund ditës ka pas atë sukses, sa që edhe lodhja të hiket. Kur ka sukses dhe lodhjën, asë që e ndin fare. Kështu që edhe raportimet kanë shku shumë mirë, takimet atje sigurisht ka pas takimet të rëndësishme, edhe për mua ka qenë një përvoj tjetër. Tashmë veç e kom su Bruxellin edhe Selinë Natos, edhe sekretarin e përgjithshëm Stoltenberg herën e parë, kur e pash aq afër e kisha 1 metër larg, një njeri aq i rëndësishëm me një pjesë aq të madhe në botë sikur Stoltenberg, për mua ka qenë kënaqësi. Shumë shpesh më pyesin Lorin, çka t'jep kënaqësi, çfarë personi ty t'jep kënaqësi me taku? Dikush e ka një këngëtar të famshëm, një aktor të famshëm, ndoshta shkaku i punës, seriozisht i kam liderët botror, liderët tanë, me u taku, sigurisht me presidentën tonë, Osmani, është kënaqësi e veçantë. Do të thonë tash, unë jam drejtu ka kjo fushë, ndoshta edhe qenurit pjesë e drejtësisë, tash në ato momente me pas Stoltenberg para mie, ka qenë një emocion tjetër i veçantë, sepse është një person me një pjesë shumë të madhe dhe botërore. Kështu që edhe ajo ka qenë një eksperiencë që mua më ka ngrit profesionalisht, tash e di që mua më raportu lehtëshëm dhe pa problem. Ka pas asi komente ku po lexon bre çike çik se nuk po ndalet, po e kam shprehi që flas shumë shpejt. Çka nuk e di a është e mirë a është e keqe, se kanë herë marr Lorin dash shumë kritika. Komente kom. Apo kse shumë kritika po fol shumë shpejt nuk po të marrim vesh. Po është nuk e di pjesë e natyrës po besoj. Kështu që edhe kët pjesë disa i kanë komentet, ndryshe njerëz është e normale, e natyrshme. Fjaka përveç angazhimeve që i ke në televizion, je edhe ligjëruese në një nga kolegjet tona. Raporti yt me nxënësit me pas një profesoresh kaq të mirë, është pak e sikleshme për ta ndonjëherë? Jo, aq më pak, shumë jam e lidhur me studentët e mi. Është vërtet jam edhe ligjëruese asistente në kolegjin AB, tamam në fushën time, në fakultetin juridik. Është kënaqësi e veçantë se ajo ky profesion mua më bën me qenë halo afër profesionit tëm. Sepse gazetaria, siç e thashun, kam studiu juridikun edhe gjithmonë onë kam pas avokate, kështu që të qenurit ligjëruese ende më bënë afer me profesionin tim. Është emocioni veçan me i pas studentët. Paka shumë, mundem me thonë që ka një ngjashmëri me televizionin se e ke për para një publik që pret prej teje me informu sakt edhe drejt. Kështu që e ka një të përbashkët, është emocioni veçan sepse jënë generata shumë të reja. Edhe tash generata të reja kanë shumë ma shumë dëshirë me mësu edhe
gjana tria, informacione, sepse ndoshta edhe shkaku i teknologjisë, në kohën tam, kur kom qenë studinte, më të vërtetë vetë kom dëgju, çka po thot profesorë dhe jom kohën shumë okej me çaq informacione. Studentët si e zgjeruam më shumë. Shumë e vërtetë. Studentët ditëve sot më kanë shumë pyetje. Do të thonë mundën më nxonë edhe ngoshtë edhe me hulumtime të reja që janë bashkohore. E është ndjesi e veçantë dhe i kom shumë meç. Edhe kur hyn klas, ndoshta edhe shkaku që e di që më shohin përmes televizionit, e kam në mënyrë shumë të legjëruarit, shumë afër me ta. Nuk e kam atë rolin profesoresh edhe student, sepse nuk kam ason dëshirë që më ashto. Kështu që e kemi shumë shoqëror, edhe në mënyra me praktika sa ma bashkohore munduemi që edhe praktikisht me mësu drejtsin. Kështu që nuk jam ajo profesoresha qëtësi. E shtira. Se, jo, nuk kam ka hije, nuk jam asit i veheq. Kështu që e kemi një relacion shumë njërë dhe me studentët, shumë shveshë dhe mas i gjeratave dhe shkojmë pim kafe, diskutojmë gjana saj përket drejtsis, do me thone kemi një afirmitet shumë të mirë, një relacion me të vërtit veçantë dhe me gjithë studentët e mi. Do të mund të themi që ka një dalë mes profesorëve të rinjë dhe këto kuptohet metodologjit e reja, praktika që automatikisht ndikojnë edhe tek studentët, po ky raporti i studentëve në përgjithësi çu është me këta profesorë që janë pak më në moshë, themi, dhe ka një sistem kështu më strikt, më teorik. Të kuptoj, nuk di më tregu tash krahasime, se nuk i kam pyetur ndonjëherë si kaloni me X profesorin i cili e ka këtë moshë. Jo, vetëm e bëra krahasimin tem. Kuën, kur kom qenë në studentë, me të vërtit nuk ka qenë ideja që nuk ta ka mohu kërkosh, po në anën tjetër ke qenë pak ma e tërhekur me shpresh shumë mendime tuja personale, ose me ngri dorën aq shpesh, e kemi pas një farë frike, profesore ka rolin e ti, dhe na si studenti me këto për me mësu sa ma shumë. Kështu që tash po besoj që ka ndru koha, edhe ligjëruarin e kemi shumë ma bashkohur, sepse nuk ka sens me shku veç me teori, me ligjëratat dhe librat të cilat, faktikisht literatura që na shërbejat, tash i kemi teknologjin shumë të avancone, kështu që në momenti që na nuk jesim një hap me teknologjin, gjinë besi mrapa, edhe mbith mrapa edhe karshi studentit, sepse ai më ndi informohet shumë a shumë se ti. Kështu që ligjëratat e mia janë shumë atraktive, sepse munduna çdo gjë me lidh me proceset gjyqësore, për shembull, që i kemi, me shku sa ma ka praktika që ata nesër më nesër me qenë të gatshëm për profesionin e tyre. Se e dim shumë shajtë, unë kur kam qenë juridik, kemi mësu literatura, po ma se përfundova profesionin edhe shkova se një vetë kom punu edhe të avokatja, në gjykat nuk të isha kur gjo, se nuk i kësha mësu praktikën. E qka do të thëtë kjo? E qka do të thëtë ashtë se janë sigurisht edhe ana praktike, janë disa tjera që ti mëson me ku me profesion, si kur edhe një këtu nga zetari, mirë po unë atë munduna me bo me studentët e mi që ata me u konsumat njën me praktikën se qka i pratë pas studimeve. Mësë me jura kështot bumerang se qka ligjërum edhe qka mësu me literaturë, tash praktika që nga krejtë ndryshe. Në atë formë jom shumë ma e relaksune gjatë ligjëratave dhe mundona praktikisht me i pregatit gjithë studentat e mi. Kuptohet që tash e ke bo një balans mes televizionit dhe profesionit në përgjësi, po e ke mendu që në një ko më të afert me umar edhe më shumë me profesionin që ofë si avokate, apo... Ajde një farë pytje ma ke bo, pytjen që përja bëjën e vetës. Pytjen që përja bëjë vetës, zdo dhe fjak, a do në më këthim profesion tante, a që ka jetë të bo. Shumë e fështirë, po më vjenë me ju përgjigjë dhe vetës, se të dy profesionet për i du shumë. Edhe drejtsin, edhe gazetarin. Televizionin e kam pasion. Do me thonë, nëse të njëtë nuk e kam pas pasion këndimin ose vizatimin që e ka qdo fmi, unë moderimin e kam pasion. Unë knaqëm kur dalë para kamerës dhe para shikuzve dhe kur dalë teren dhe kur raportoj është një ndjesi shumë e veçan. Kështu që nuk e di a komelon e herë, nuk është që e kom vendu. Po, sigurisht, dëshira jam është me vazhdu edhe me u fokusu edhe ma shumë në profesionin primar, pra ka drejtësia. Me mujtë Lorind me gjithë një balancë, një mesë, një shakon shumë e lunë të redhonë, tash e kom një balancë të mirë dheri tash, po flasim pra për tardhëmën edhe diqka shumë atë nëllët, po të shohem, vi pravë, ndër shtanë fundimin 24, e gjithë e përgjigjën. A e balancova atë pjesa. Shumë e vështirë edhe kjo pjesa, po të shohem, me ko. Ka njerë tam jemi shumë të ri edhe jeta, sigurisht nuk e din qka të servën për gjatë viteve, se kush e kom mendu në do njëherë që kom e punu në televizion, asë nuk e kom pas ondër, asë dërshirë, asë nuk e kom mendu, edhe thash, okej, po nisim, kështu që është diçka që nuk e planifikon të njëherë, po sigurisht me punu drejt ati drejtimi që dhe më smelon krejton, është se më ndej vazhdojnë vishme televizion, kështu që një balanci mirë, po prese. Jashtë krejt këtyre,
Çka pëlqen flaka me bo, me uthtu, me gatu? I ke vrejt të dhja që përqi. Gatim jam shumë e mirë, Lorinda. Gatimin e kom edhe atë pjesë për ditëshmëris, nështë ajo gjithë dhe të, se thash me më pono anë a thët, hajde, hajde. Kur? Kur, se si të i bo drejka. Kom dërshirë shumë. E gjithë edhe një knajtësirë shumë edhe të gatime. Spritoj edhe pregatis mirë. Kështu që kom dëshirë edhe gatimin shumë, po qatë së amrijë. Kështu që nuk e kom që e kom obligative, alo për moment, për dërisa alo e tëj me prind, kështu që e bujmë ka një herë me rëndë. Po, uthimin duke e balancu me ditët e punës, sigurër, sepse e di që kom një emision të amë dhe shumë shtirë me lone dhe emisionin, edhe pse kom kolege shumë të mirat të ratë dhe më zëvencojnë kur nuk jam atë, po në anën tjetër, une e ndi një zvrasti që e lashe emisionin. Si me lone i fosh një kështo. Shumë e vërtit, une të këthimit e foshna në anës të tre, kur e kom lona, anës të tre, shëna e ka qenë unë gjithë të thamë, foshna jam e parë. Po. Dhe me thonë, foshna jam e parë, se e kom rritë, ja kom gjitë amrën, e kom bo krej projektin që shka me shku, e rrita edhe, nejse, tash, e lash, e dash. Si të që tjetë është një dashurie veçanë. Uthimet i kom pikë doftë. Edhe më punë shumë shpesh, ju thomë të lutëna, unë e përshkoj, më zëvencëni, se unë kam nevoj me uthu. Jo më person që ka njarë më ndoj shumë amirë të kësha hapë një agencion turistik, se nësë të vrinë kodë lirë, të shiku fluturime. Edhe, si do mësë kurën shumë shpesh, edhe të shiku fluturime dhe gjenë fluturime shumë të lira, me kostë shumë tollë. Së ban me i hupë. Kështë që nuk ban me i hupë, është gjyna me i hupë. Kështë që munduna që edhe për vete, edhe për familjen, me uthu sa ma shumë, se kom kështu dëshirë shumë të madhe udhëtime, nuk me mendoj heq prej jetës, tek e fundi për çka po punojmë. Dikush e ka atraksion për shembull me shku me provu shime të reja, ose restorane ndryshme, varet prej tipit, unë kam dëshirë me udhëtu, hitë se kam problem që ka ha atje. Me rëndësi me shku me ba një vend, rri një kulturë të re, e tash fatmirësisht me liberalizim vizave, me të vërtet, mendoj që edhe qytetarët tonë kanë me pas edhe më shumë hapsirë me udhëtu drejt vendeve evropiane dhe me u njoftë me kultura të reja, se e ka një rëndësi të madhe. Kështë që, kur po i shohem fluturime, të në lërindë? Unë e kreti kom këtu vesh për prezë, vesh për mbinë alarmat, po... Me rezervu diçka, drej. Me rezervu diçka. Dëritarë, si një vend kalon më shumë të i përshtypje? I kom disa... Kretë më pëlqinë, kretë e kanë atë lojnë e vetë, ka disa që nuk më pëlqinë, ose kom pritë shumë, pritë shmëria shumë e lartë, varët me të vërtet shumë prej shijës, Roma pëlqinë shumë, kom qenë tri herë, dhe tri herë nuk më ka zhgënyu, Parisi nuk më pëlqinë asë vakë, kom qenë edhe në Paris tri herë, njëtat frekuenca i jemi, po, kom qenë do shta kom pritë ma shumë. Po, pritë shmërit janë shumë të larta për advent, edhe më ndi kur shkonë thu, okej, e pash kullën e Eiffelit e qka tash. Roma ta e me shku prap, e vërtit. Këthen mbrapa. Nuk të këthen, kështu që të shohem, a kom me shku edhe nëjë hera po jo. Po, Roma më pëlqen shumë, Stambolli është shumë i veçant. Stambolli nuk e di, shumë njerëz nuk ju pëlqen, po mu më pëlqen. E ka atë atmosferën e mirë, se mu më bëm për veti një vend edhe atmosfera që njerëz e kryojnë. Kështu që ajo e bënd veçant. Roma për ndryshë është për mu e preferuara. Nuk më kujtohet edhe një tjetër. Kopenhaga është së fundme. Kopenhaga ka shumë e bukur, tjetër kulturë, komplet kje tjetër, ndoshta që është edhe të pjesat shumë e naltë dhe verjore, kështu që në anën tjetër, Kopenhaga bukur, po atmosfera nuk e kështë shumë të mirë, ndoshta anë janë pak ma, ka vendet ma të ngrata, edhe të njerës që janë pak ma gjërshme, po, gjërshme njerës edhe mund bojnë ma shumë atmosfera, me undi shumë rahat, kështu që jam të këta personat edhe të këto vendet tjera. Për këtë veç, e kej plan, për shambull Spanje, nëse në një shtetë tjetër që ndoshta se ke vizituar në. Ondo këtë kërë morëm vesh për Spanje, rejit e kemi bo plan me shku në Spanje. Duhet. Ashtë e vërti, duhet me vizituar dhe Spanjen. Vitin e kalum, e shkësha mundësin me shku në Spanje, po të e di që është dashtë në mënyrë ilegale me shku atje dhe nuk kom shku. Tash, po më duhet këtë që për pushime verore duhet me qenë Spanja. Ta është të kështë shohem, Barcelona, Mallorca, qka, halos, kom qështë të kështë ljarë. Një tur pak me gjatë, kërë në emisionin pushem. Shumë e vërtit. Ka njerë thëmë nuk e divë se marë kamerën e vetë edhe me shku edhe me bo shëtitje edhe me bo vlog stash që janë shumë in. Po në anën tjetër, ta është të shohem për skjem, Lorind. One ma përbara shkojnë skjem se ndete, jam person që skjimin e du t'i për, kështu që të shohem për skjem ku përshkojnë fillimisht, ma ndi e shkojnë edhe për dete. Veq që që jemi të zonën me pun, ka njarë nuk është që po kom ku edhe me undale dhe me mendur shumë mirë planin, si jam tip që nëse shkojnë dikon, e kom krej planin e ka qëmë.
disa persona jon hajde për po shkojmë dikon edhe tu rrugës, po. Po. Un i kam krejt me plan, çka kam me hunger sot, ku kam me hunger sot, nesër e voj krejt një plan gjatë, kështu që më vyn ku, po e kam një farë lloj edhe ai një lloj pasioni që më përmbush shumë, edhe me bukurit kët planin e udhimeve. Flaka që kuptova kohëve të fundit, e paske gjetë kështu një mënyrë tjetër për me koleksionu diçka, disa qese të bukura kështu të kartonit, të paska po pak si... Kushta ka tregu qëta? Sa po merë informacionit direkt? Se pe di kushta ka tregu këtë informacion. Unë dojla një ditë se... Shumë interesant. Unë dojla një ditë edhe e po ashtë vetën që jëmë tu koleksionu qeset litrës. Po. Që të shkon blin me një dyqan edhe ata ta japin një kese të letrës ta marë. Edhe që aqë shumë e parë që kisha mblidh aqë shumë kese edhe që në momentin nëse unë ty të kompru diqka, mu dhim ke kese aqë po ta japë. Se të thëshë apë ma këthem bile qatë kese edhe që atë e kom ndalu që okej, pas në janë një loj dëshire për me koleksionu kese, që i thojmë na kese, s'ka rëndësi, të letrës. Ato më bujmë përshtypje shumë, nuk më bujmë përshtypje ato keset që i blim në për dyqane, që janë të normale, pra thjeshta, të letrës, mirë po ato dyqane vetë ndryshme, që ato më bujmë shumë përshtypje, shumë interesant, nona më bërtet ka njerë thët, flakvi që të bu, bërlog, gjuj këto keset, që ka për të bynë, mirë po nuk e divë se një valoj gënacije më pëqenjë shumë, edhe po thonë, momentin që adhuroj dikuj diqka me një loj kese, më dhimët edhe ka njerë vjen me i thona, po ma këthen kese, po si thonë, elo, po ama nuk e divë se ka fillu më pëqyjë që kjo, edhe po e shoj që kështu pavedije, po e shoj që kom bletë shumë kese në shpeja, kështu që do në të vina e njonën. Do një fobi? Fobi, nëse mund të aquaj fobi, ka fështi du shumë, po shumë kom fobi prej qenve. Fatkecësht, i du shumë, për një me kom qef shumë me pas një qenë, mirë po kur afrohet nuk e di pëse edhe nëse së më bënë kërgjë, ku pësoj gjithë pronarë që thonë, flaka, kërgjë nuk të bojnë, po më vjen një farë ndjesie që më dridhët këj trupe edhe më vjen me kajtë. Unë ka një nuk e kuptoj pronarë, pëse se kuptoj një person që ka frikë dërin atë pikë? Shumë e vërtit, për nuk e kuptoj në të njarë edhe rrithë, jo, të të rrithë e me mu, unë e pe kuptoj që e me ty, për që kam bënd të mu. Nëse a im ka pëshon, a unë e vetë në shpejë kom një macë, ma qarë faktikisht, edhe fillim e shtë jom tutë shumë, edhe prej, edhe pëse ka qenë dy afsh mu, sa planëve e dorës, po fobia e kafshve, është për krejt, po tash duk, se ma qore ka emrin duk, duke në kena pjesë të familjes, tash normal me ta e kom jë mësu, po pra prej mojtë, sa vetira e kom një farë loj frike. Të më thonë, nuk ka të bëj, ende egziston ajo fobi, nëse mund të aqujmë, po unë e kom është pe një antarë të familjes, se këshkum për pasaport, në të shta është shumë interesant, nuk i kom kuptu edhe diri sa kom pasën e një maqën shpe, nuk i kom kuptu që është kam fornë me aqë dashurin taj një kafshë. Tash, unë jam personi tjilë. Shkom me regjistru, maqoren edhe veterinare, okej, se ka amrin, duk, edhe e la me ka që në thashe pëse nuk pja shru në dhe mbi amrin. Tha, okej, thash duk vitako. Kështu që jëmë po dhe one e fiksume dhe kom pjesë, dhe më thonë është pjesë antar i familjes tonë. Thash i kuptoj se cilin person, kështu që pa pas vetë, pa kun këpuca dikuj tjetër, nuk është që të mone kuptojnë. Po, pa të shumë. Duhet me tra dhe ty me pas punë e kafsh, kështu që merë dhe ty një asem sash. Në krej familja, jemi me qenë shumica, ka të shkojmë cilin do është të pi për rath, jemi, na jemi me ka anë qenëve, onë macët i kom zakonisht, kështu që nuk e kom një raport shumë mirë, së që duhemi, po, se kemi një raport shumë mirë me zvetë, me macët. Flaka, në Prishtinë, edhim që dhe jeta e natës është shumë e zhvillume, e pëlqen, duke marë parasysh që gjatë ditës ke shumë angazhime dhe të nesërën, gjithmonë duhesh me qenë, fresh para ekranit, mësë me u dokë që ndështë akin dajtë dëri bonë. Jeta e natës nuk është dalë, po dalë. Sidomos kur kom qenë me politikë në emisione tjera, shumë njerëz janë çuditë tep se po dalë në mbrëmje, po edhe unë jam njëre, edhe deputatët tanë dalin edhe shumë normale. Dalë, po nuk mri me dalë qa shpesh. Në për klabe nuk mri me shku shumë. Ta shfesa fund vitit ishëm, po nuk e di, kish kalu ajo koha që ndjek në atësi ndaj klubeve të natës, si duke të shkon edhe kjo me faza, kur kemi qenë matreja është tjetër atmosferë.
me dolë në përmbrojmje ndo një lokal ose bar ose diçka, po, po që këthejna shumë herë, se duhet më zhru njësër më gjas, herët. Edhe me qenë, si që the, fresh për emision, edhe duhet me qenë si të mos ofër me gjitho informacion të fundit që mundet me ndodh, po në anën tjetër, mundur a me majtë balancë edhe në jetën sociale, mos me i eliminu të gjitha, se si do që tjetë edhe ajo e ka një rol të rëndësishëm, ta kosh me dikën, e shkombin një muhabet mirë me një person që se ke po ndoshta me vite, kështu që mundur a me majtë një balancë, po është reduktu dokë shumë, që ka njerë po thamë një plak para kohës. Po me rjetët sociale? Po shpesh shumë për lodhëna. Me rjetët sociale mundur a me i najtë gati rjetët sociale. Së të mëzë që kom shumë bashkëpunime, i du rjetët sociale, ka njerë mendoj që nuk jam aq aktive sa duhet, nuk e di se pse, po ndoshta ka njerë na që punojmë televizion edhe konsumuhem, se është punë e lasshme dhe konsumuhem që jem vazhdimisht para kamerës, kështu që nuk është që jam shumë aktive, po edhe jam. Kështu që një farmese, duhet me qenë më aktive, se ka njerë unë vetë e kritikoj vetën, se si person jam shumë vetë kritike, që duhet me u angazhua edhe më shumë, po mendoj që është mjaftushëm që me imbri krejtanet, se ka njerë thëmi kom tri profesione, televizion, e kom ligjerata, plus e kom edhe rjetët sociale, kështu që nga njerë bot aqë, halakam edhe balancin të njerë nuk mundesh edhe me muajtë në tri profesione, po që unë po munduhem me kaqë sa moj, me kaqë me vazhdu, kështu që edhe me rjetët sociale jemi njerë. Shaka, po e shoqë që vitin 2024, vetë se pas ke fillu, në mënyrën më të mirë, po të uroj shumë suksese, shëndet së pari, edhe gjithat mirat për vitin 2024, shpresoj që shihemi prapë. Faleminderit shumë, Lorinda, dhe ty për ftesën, kënaqësi me qenë me ty edhe me ndakët energji pozitive, se si do që tjetë edhe kjo shumë një rol, ndihët, edhe më ndihët, unë ndiva shumë këto komfort. Faleminderit, shihem fund vitin, ndo shta di më taja përgjigje për pytjen e famshme. Faleminderit shumë që ishe sot.